Në fshatin Trebosh është organizuar një pritje për kryetarin e komunës Zhelinës Fatmiri Zairi, për punët që janë realizuar në këtë fshat nga anë e pushtetit lokal. Kjo është një nder dhe mirënjohje, theksoi kryetari Fatmiri Zairi për këtë pritje që është bërë, ndërsa nënvizoi se rallëherë ndodh që politikanët të priten në këtë mënyrë, sepse ata në të shumtën e rasteve përballen me kritika. Dhe unë mund të them vetëm që është një gjest që ndodh për herë të parë. Është një shembull se ne politika gjithmonë jemi të shar, kuse këtu ndodh diçka që të motivon, të jep forcën, fuqi, që të vazhdosh edhe më tutje, të punosh dhe një shembull se si duhet të sillemi me votuesit, me qytetarët ta. Ajo që kam bet është shumë pak. Prasje se rruga u asfaltua. Rjeti i kanalizimit mbi 60% është lëshuar dhe pardi është në shkrujt edhe kontrata e fundit për kolektorin dhe një kontrat e vogël në pjesën nalë, shu që këtë vit, brenda një apo dy muaj, rjeti kanalizimit për fundat. Paralisht me të është lëshuar edhe rjeti i sjellësit, i cili do varet nga deri pruarja e ujit, nga Zhelina, andaj që është. Ka një rrugë këtu që pas krijes së kolektorit, kam prosit vetëm më dokumentacionin teknik, projektin, dhe edhe ajo do bëhet, është fusha e sportit, një investim i vogël në shkollë dhe është një rrugë me bekatonizim që duhet në anën tjetër ka bekaton, por nuk janë ashtu edhe si duhet. Banorët nga ana tjetër theksuan se kjo është një mirënjohje për punën që janë bërë në këtë fshat. Arsia është se është realizuar realizimi i kanalizimit të fshatit, asfaltimi i rrugës në drejtim 2400 metra dhe bekatonizimi dhe disa pusimin që janë bërë. Nga këj aspekt, kooperimi i qytetarëve të fshatit Trebosh, institucionet të fshatit, me komunën është në nivel, një kusi që administrata ka pojena pozitive, për shkak se qytetarëve ndimon në aspektin e administrimit, regullimi, legalizimi, dokumentacioneve, për këtë arsye, si mirënjohje, kemi përgatitur një ushqim tradicional për të aplësuar dëshirën dhe neve, këtë aspekt jemi shumë e njohës, një kusi që falemendurimit dhe mediumet që ne keni përkratë. Në këtë fshat kohë më parë u bë rregullimi i rrugës, kurse sipas kryetarit i Zairi, do të vazhdohet edhe me disa punë të tjera që kanë ngelur për gjysmë.